Përshëndetje miqtë dashur, shumë mirë se vini në këtë hapësirë aktualiteti. Do të trajtojmë së bashku situatën e zgjedhjeve në Amerikë, sidomos mbas një atentati ndaj Donald Trump, ish presidenti i Shteteve të Bashkuara, i cili duket se me shumë gjasa do të hyjë sërish në atë pozicion, pra me shumë gjasa do të votohet nga qytetarët amerikanë, një atentat që ka lënë shumë pikpyetje, po hetohet. Është folur shumë pa diskutim, bëhet fjalë për Amerikën, për vendin ku ka lindur demokracia. Me mua në një lidhje Skype, Nikola Kedhi, njohës i politikës së jashtme, por edhe bashk hartues i doktrinës konservatore. Nikola, përshëndetje, mirë se vjen në studio. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Po lexoja gjatë paradites një analizë që ke bërë në lidhje me situatën në Amerikë dhe do doja të ndaleshim pak pikërisht tek gjithë ajo analizë që ju keni bërë. Një atentat që vjen dhe që e shkund, le të themi, një realitet amerikan, por mbi të gjitha, një atentat që është cilësuar si terrorizëm i brendshëm. Dhe është i tillë. Mendoj nuk ka askush në ndryshim që është një terrorizëm politik. Është ngjarja më e rëndë në tokë amerikane që nga shëmbja e kullave binjake. Dhe përsa i përket politikës, ngjarja më e rëndë që nga atentati ndaj presidentit Reagan. Mos flasim më pas edhe për vrasjen e Kennedy-t. Po, vrasja e Kennedy-t dhe ka ndodhur edhe më përpara. Nuk është diçka e re për politikën amerikane, ndoshta e re për politikën moderne amerikane pas rënjës perdes së ekurt. Po, nga ana tjetër, dikush mund të thoshte që është e pritshme, sepse në qoftë se demonizon dikë duke quajtur Hitler turpi i civilizimit, në qoftë se vjen në pushtet do jetë fundi i Amerikës etj., cili është outcome, cili është përfundimi që presim nga kjo retorik. Është afërmend që dikush që mund të mos jetë mirë edhe nga ana e shëndetit mendor të vendosi që të bëj drejtësi vetë, sepse kush nuk do donte ta ndalonte Hitlerin para se të bënte krimet dhe atë luftë që bëri. Të gjithë e thonë sot që nëse dikush do kishte në dorë do ta ndalonte. Dhe ndaj kjo retorik, të cilën përgjithsisht e ka e majta, që sa vjen e bëhet gjithmonë më radikale, më e dhunshme, ndaj kjo retorik është e rrezikshme, sepse nuk mund ta quash tjetrin Hitler pafund, nuk mund ta quash me lloj-lloj epitetesh dhe ta konsiderosh një rrezik kaq të madh për botën, për rendin botror, për Shtetet e Bashkuara dhe për qytetarinë amerikanë, sepse çon në këtë pasojë. Dhe ndaj më vjen mirë që presidenti Trump, ish zonja e parë Melania, bën të dy thirrje për një ulje të toneve, për bashkim dhe për një rikthim në civilizim dhe në shinat e normalitetit për politikën. Ku janë kundërshtar, ka patur një reagim edhe nga Biden, në mënyrë të menjëhershme. Në mënyrë të menjëhershme unë nuk do ta thoja, unë e kam ndjekur në tek ne ishte mbrëmje, ishte gati mëngjes, po atje ishte ora diku tek ora 6 pasdites. Nuk ishte një përgjigje me njërshme presidentin Biden. Dhe asë dhe zëmës presidentet Kamala, ka reaguar gati 2 orë me vonet. Sepse sigurisht, a i është përfajsuesi i kombit dhe normal do duhej dhe të përgatitej, sepse nuk është një ngjarje e zakonshme që ndodhë në një fushat të mpret, le të themi, dhe në një situatë ku Amerika nuk është si 4 vite më parë. Flasë tu dhe për politikën e saj të jashme. Po, ja t'ju them një detaj. Çfarë nuk i than presidenti Trump në 6 janar, kur ai i gjendur totalisht i papërgatitur nga disa protestues që u shkëputën nga protesta e tij që ishte më larg, shumë më larg, gati 45 minuta larg nga Capitol Hilli, disa protestues u shkëputën nga protesta dhe shkuan drejt Capitol Hillit në një ngjarje që natyrisht ishte e dënueshme. Presidenti Trump u vonua në mos gaboj 2 orë, 3 orë, diçka e tillë. Dhe të gjithë i thanë që kjo është një protest që ti e miratove me heshtjen tënde, të cilën e inkurajove e tjerë me radhë. Kjo ngjarje që është edhe më e rëndë se sa 6 janari, jashtëzakonisht e rëndë, duhet të kishte një përgjigje dhe një dënim të menjëhershëm të dhunës dhe të aktit nga institucionet amerikane. Pati një vones ku e cila përgjigja erdhi me një vones pasi ishte përgjigjur ose kishte bërë një deklarat ish presidenti Obama, presidenti Bush, përfaqësues të tjerë të Partisë Demokratike të majtës
natyrisht dhe të djathës amerikane. Dhe prezidenti Trump nuk është se vuri gishtin e ka bërë Bideni ose e kanë për demokratët, por natyrisht vlen të theksohet që ka pasur një retorik jashtëzakonisht shumë të egzageruar përkundrejt të djathtës, përkundrejt prezidentit Trump. Është një retorik që ne shikojmë shpesh nga e majta përkundrejt të djathtës, sepse e njëjta gjë ka ndodhur ish kryeministri Silvio Berlusconi në Itali, i cili vitin parë u qellua nga një individ i krau tjetër politik. E i është bërë një demonizimi jashtëzakonshëm ish kryeministrit Berlusconi. E shikojmë në Shqipëri me demonizimin dhe me sulmin jashtëzakonisht të madh që i bëhet ish kryeministrit Berisha dhe kryetarit aktual Partisë Demokratike. E njëjta gjë bëi me Reaganin, e njëjta gjë me presidentin Bush. Pra nuk është se është Trumpi, erdhi Trumpi dhe ndodhi krejt papritur. Është në vazhdim një sulmi që i bëhet liderëve të djathtë. Qartë, çfarë do të ndryshonte nëse Trump do të rivinte në pushtet, në politikën amerikane dhe kush e ka frikë Trump, le të themi, apo kush nuk e do Trump, kush e do të vdekur Trump? Do të ishte një metaforë. Po, metaforikisht, nuk do të donte i gjitha i establishment i larguar nga realiteti i njerëzve të thjesht në shtetet e bashkuara, në bashkimin Europian, apo në vëndet e tjera, sepse a i kërcenon pikërisht këtë establishment. Ishin mësuar disa njerëz dhe qa kuptojme establishment, ose me deep state. Është një term që përmendet shpesh, po janë thjesht ata burokrat që mund të kenë me dekada të tëra në pozicionet e tyre. Një struktur, pra, institucionale. Është struktura, është ai shteti administrativ që nuk lëviz pavarësisht se kush president është. Janë ata donatorë të fuqishëm, janë ata politikanë të cilët kanë nga 30-40 vite dhe janë përbëjnë gjithë këtë elitë tashmë që është e shkëputur nga realiteti i njerëzve të thjeshtë. Dhe ndërmarrin politika të cilat shkojnë kundër nevojave të njerëzve të thjeshtë. Mjaft të marrim një shembull. U bën zgjedhjet në Bashkimin Evropian dhe ishte një fitore e të djathtës. Në qoftë se shikojmë pozicionet në Parlamentin Evropian sot, nga EPP-ja, te konservatorët, te patriotët e Europës dhe forcat tjera të djathta, përbëjnë një shumicë. Pra shumicën e kishin këto forca të cilat në shtetet e ndryshme europiane ishin në kundërshtim me forcat socialiste ose të majta ose socialdemokrate. Njerëzit kanë votuar në Partinë Popullore në Spanjë sepse ishte kundërshtare me Partinë Socialiste atje, e njëjta gjë në Francë apo në vendet e tjera. Çfarë bëjnë burokratët e pasjedhur të Brukselit? Vendosin që të mbajnë të njëjtin koalicion i cili është dënuar me votë kundër vullnetit të votës, kundër vullnetit të votës së lirë. A nuk është kjo një arrogancë e një establishmenti të mësuar në pushtet me jo vetëm me vite, por me dekada? Njerëzit janë të lodhur pikërisht nga kjo arrogancë e këtyre burokratëve që janë të pasjedhur, të cilët nuk japin llogari diku, dhe njerëzit votojnë për individ, të cilët në thelb thonë të njëjtat gjëra që kanë thënë partitë e djathta me dekada të tëra, por i thonë me një zë më të lartë, sepse nuk i ka dëgjuar kush. Prandaj njerëzit votojnë Viktor Orbanin, prandaj njerëzit votojnë Marine Le Pen ose Jordan Bardellën në Francë, ndaj njerëzit votojnë Donald Trump, Trump apo në Kanada Pierre Poilievre. Përpara se të ndodhte, përpara se të ndodhte atentati ndaj Trump, dihet që Trump ka patur një takim me Viktor Orban. Po, ata janë takuar disa herë përgjatë viteve që ka qenë opozit Trump. Janë dy lider të cilët shkojnë mirë me njëri tjetrin. Lider, dy lider shumë të dëshuar në politikën e jashtme amerikane dhe kur ka qenë në mandatin e tij. Si e sheh nëse Trump rikthehet, do të vazhdojë e njëjta politikë e jashtme e Amerikës, qarshi e Europës sepse ka pasur deklarata të forta për Ukrainën, ku ka thënë se do të kërkojmë armë pushim të kësaj lufte, a do të ketë ndryshim në lindjen e mesme me një situatë të ndezur deri diku, apo edhe qoftë edhe lëvizje që mund të bëj pra në Ballkanin perëndimor? Shikoni, politika e jashtme e të djathtës amerikane dhe po ashtu e një pjesë të djathtës europiane është e tillë, është shumë realiste se sa modeli liberal ndërkombëtar. Dhe thot pak a shumë, shtetet janë sovrane për të marrë vendimet e tyre dhe nuk duhet të varen nga organizata ose struktura ndërqeveritare ose ndërkombëtare. Sepse në fund është vullneti i njerëzve i cili transferohet në një farë mënyrë nëpërmjet demokracive përfaqësuese tek të zgjedhurit e tyre në çdo shtet. Dhe janë ata që duhet të marrin vendime.
Dhe kjo është ideja dhe thelbi dhe i politikës e Viktor Orbanit dhe i të djathës amerikane. Dhe natyrisht këta do bashkëpunojnë me njëri tjetrin sepse kanë këtë vizion për botën. Atëherë bota do Nga të ana ishte më e tjetër, nëse paqët. Atëherë nëse ky do të ishte një vizion, me siguri bota do të ishte më e paqët, le të themi. Kujt nuk do t'i leverdiste në po kjo nuk Amerikë që është të mos vazhdoheshin këto luftra? nuk është vizion që ka lindur as me Trumpin, as me Orbanin, as me Ronald Reaganin. Është që me paqen dhe marrveshjen e Vestfalisë në vitet 1600, Por e paqja cili duket si vendosi këtë rregull. utopi në realitetet që ne jetojmë. Shpeshherë. Çfarë ndryshoi pas luftës? Erdi krijimi i këtyre strukturave të mëdhaja të cilat erdhën duke u zgjeruar gjithmonë e më shumë dhe që binin ndesh gjithmonë e më shumë me vullnetin që buronte nga njerëzit në çdo një nga këto shtetet. Dhe në Ukrainë, për të ardhur tek pyetja juaj, çfarë do ndryshoj? Në Ukrainë ka ndodhur një cënim i integritetit territorial të Ukrainës. Kjo është pa diskutim dhe nuk e kundërshton njëri këtë. Ka qenë një agresion rus në Ukrainë. Qytetarit Ukrainas i është cënuar integriteti territorial i vendit të tij. Dhe natyrisht Ukrainën e kanë ndihmuar si Kongresi i kontrolluar nga Republikanët në Shtetet e Bashkuara, me spikerin Mike Johnson, po dhe më përpara me Kevin McCarthy, ashtu dhe vendet europiane, të Bashkimit Evropian e tjerë. Por çështja që ngren politikanët republikanë, djathta në Amerikë, ashtu si djathta në Europë, është që çdo bëj me këtë konflikt që është në Ukrainë, do Pra jetë si një do të konflikt që do menaxhohet? zgjasë me dekada, apo do mundohemi që paralelisht me ndihmën që japim Ukrainës të mundohemi të gjejmë dhe një zgjidhje. Dhe është munduar vajti kur filloi lufta, vajti Emmanuel Macron ose kancelari Scholz në Rusi. Nuk u tha njëri as tradhtar, as të shitur, as kukulla të presidentit Putin. Pse kur shkon Viktor Orbani është ndryshe dhe kur shkon Emmanuel Macron është ndryshe? Pse kur flasin ata për paqe është ndryshe dhe nuk janë të shitur, po kur flet Donald Trump është i shitur ose kukullë e Putinit? Unë duhet përmend vetëm një fakt, që kur ishte prezidenti Trump, ka bërë një thirrje dhe një push shumë të madh që vendet e NATO-s të kapnin 2%-in. Një njeri që nuk e do NATO-n nuk bën këtë përpjekje për të rritur financimet për këtë organizatë, do bënte të kundërtën, po të ndjekim një vijë logjike, një arsyetim logjik. Po të shikojmë qeveria Trump ka pasur sankcionet më të forta ndaj Rusisë. Ka bërë një përpjekje shumë të madhe që Europa mos të ishte më në nënvarësinë e gazit rus. Përkundrejt kancelares Merkel, e cila ishte e bindur që duhet të riste varësinë ndaj gazit rus, të riste marrëdhëniet me të forconte marrëdhëniet me Rusinë e tjerë. Kush doli që kishte të drejtë? Presidenti Trump apo kancelaria Merkel?